Jemi këtu në komunën e Ferizojt, ku kemi orën me posë, so i ka përmbush premtime që i da para 2 vjetëve kryetori komunës Muarem Sforca. Punojnë pa ngarkesa, pa shtërngesa, pa kushtëzime. Kryetori e ka pru shoqën e vetë në katunin tem, në qendrën e komuniteteve me punu. Pas një letë që shkruan që nuk do të me punu në gruja kryetori. Vetëm ti kryjmë karamelat edhe do të vazhdojmë edhe me sene pozitive. Është ma shumë se sa karamel, se sa jo një karamel i tjeshtë. Janë fmi të tyre të cilët i kanë kryjë studimet në Itali. Karamela për të të përveç për komunitetin a shkallin. Nuk është foj kryetori. Për herë të par kemi orë këtu me bo për hajrë semaforat që për herë të par i djënë shumë. Ndërka që janë investu 74 km rrugë në ndryqime. Pavarësisht karamelat që janë ofru. Sët me përgjësit plot konstatoj që nuk ka asni familje në të fshatra që nuk ka ujë. Opozita për dhëtë s'kohuj, opozita për dhëtë kohuj. E tash flasim për fshatrat ku është e vërtet, për fatë kesh. Ka vende ku është zone lartë dhe ka vende ku është ndërtim individual. Ofër një shpis individuale mundet një ndërtes 8 kata. Është zvoglu numri shtratëve, është zvoglu hapsira. Do të bëjmë të gjithë për spital dhe resot ndërtuve taj spital. 1.920.000 euro nuk janë të regjistruara. Se unë ju morë me se cilin projekt veç e veç. Kryetar, tash po të besoj për spitalin, masi po të të gruja, asaj për besoj, juve jo.